Kjo është ëmbla Ademi, e cila nuk po mund ta vazhdojë mësimin në një klasë me shokët e shoqet e saj. Jo se nuk dëshiron, por prindërit e nxënësve të tjerë nuk duan që ajo të jetë në të njëjtën klasë me fëmijët e tyre. Kjo, vetëm se ëmbla është pak më e veçantë se të tjerët. Ka një kromozom më shumë. Është me sindromin Down. Edhe përkundër përpjekjeve të prindërve të saj që ta vazhdojë mësimin me moshatarët, ëmbla përfundoi e vetme në një klasë të veçantë, e kjo për shkak të ultimatumit që prindërit e nxënësve të tjerë i vënë drejtorisë së shkollës. Babai i ëmblës, Ilir Ademi, rrëfen se ajo që nga shtatori ka pasur asistent arsimor, por shpesh i është dashur t'i ndëroj klasat dhe mësuesit, që është mjaft e lodhshme për një fëmijë me nevoja të posaçme. Atje ka qenë te salla e shfaqeve që e përmenda edhe më herët, ka qenë vetëm me asistentën. Do me thënë, prindët kam bajtu në mbledje, ku ka qenë edhe shoqe ime prezente dhe nuk ishte e bajtimi që ajo të mësone disa ora atje vetë me asistenten dhe vetëm në orët e shkatsive të shkonë të klasa, ku jënë moshatarët e vetë. Edhe plus asaj të ndrone tre klasë, në çdo dy javë të ndrone nga një mësuse. Ajo nuk është normale për fëmijë që nuk kanë probleme, që nuk kanë kategorizim. E le më për vajzën teme e cila është me Down sindrom, e cila çdo dallim, çdo ndryshim e kupton më ndryshe. Kështu që ne si prind insistojmë që ajo të jetë te klasa e moshatarëve të vet, ku e filloi shtatorin dhe të vazhdojnë aty me moshatarët e vet, të integrohet me ata. Drejtori shkollës fillore Bashkimi, Ziadin Nuredini, e pohoi se ëmbla me moshatarët mëson vetëm disa nga orët mësimore, ashtu siç janë dakorduar edhe me prindërit e fëmijëve të tjerë. Pas takimit që e patëm dhe muajin e 12, domethënë më 312-të që ka patëm peticion nga anë e prindëve, të cilët e bojkotuishin, ne ramë dakord me gjithë prindit, me prindit e armës, me përgjegjësinë e arsimit dhe ne si institucion me përgjegjësinë e pologut çka është special për ta, ne ramë dhe akord që ëmbla të ndjekë mësimin, jo të gjitha orët, po si fillim të ndjekë orët cilët ajo mund të ndjekë bashkë me shokët e klasës, orën edukatës fizike, orën e muzikës, edhe dhe më thonë orën e arsimit figurativ në prezencë të shokët dhe aty në klasë, kurse orët qera të ndjekë momentalisht me asistenten të cilën e ka. Por mësimi në klasa të veçanta nuk është as pak ide e mirë për drejtorin e shoqatës për persona me nevoja të posaçme, Bashkërisht Mundemi, Shpencalia. Ai thotë se këta fëmijë kanë të drejtë të mësojnë dhe integrohen me moshatarët e tyre. E ushqesova te masë nga rasti, nga krimi, kjo është një ndoshta mund të konsiderohet si një krim i cili i merret të drejta e shkollimit, një cili më marr drejtën e jetës. Dhe kjo është para pamë edhe me ligj se do të sankcionohet njerëzit të cilët e ndërpresin të drejtën e shkollimit të një fëmiju. Shkollat janë institucione ku edukatorëve arsimore për fëmijët, si janë shkollat për realizu dëshirat e prindërve se ka ligj, ka mënyrën se si funksionon shkolla, se edhe plus ka ligji për mësim inkluziv, i cili parashef të çdo fëmijë të ketë drejtën e shkollimit. Mbetet për t'u parë nëse ëmbla do të mund të vazhdojë shkollimin bashkë me shokët e shoqet e klasës. Babai i saj thotë se do të vazhdojë të kërkojë të drejtën e vajzës së tij dhe pret që institucionet të veprojnë për këto raste. Apeloi që institucionet, shoqëria dhe prindërit të sensibilizohen me këta fëmijë e t'i pranojnë në mesin e tyre ashtu siç janë.